Thirrja e OBSH-së. Dy dozat e vaksinës duhet të jepen mes 21-28 ditëve. Organizata Botërore e Shëndetësisë deklaroi se njerëzit duhet të marrin dy dozat e vaksinës Pfizer dhe BioNTech brenda 28 ditëve. Kryetari i grupit strategjik këshillor të OBSH-së Alejandro Cravioto tha pas një diskutimi të gjatë kanë dalë në përfundimi se dozat me disinjektimeve nuk mund të vonohen më tepër. Ne diskutuam dhe dolëm me rekomandimin e mëposhtëm. Dy doza të kësaj vaksine, Pfizer brenda 21-28 ditësh. SAK bëri një parashikim për vendet në rrethana të jashtëzakonshme të kufizimeve të furnizimit me vaksinën Pfizer për të vonuar administrimin e dozës së dytë për disa javë në mënyrë që të maksimizojmë numërimin e individëve që përfitojnë nga një dozë parë. Unë mendoj se duhet të jemi paksa të hapur ndaj këtyre lloj vendimeve që vendet marrin në përputhje me situatat e tyre epidemiologjike, tha Alejandro Cravioto. Kjo deklarat nga OBSH-u ka ardhur pas disa spekulimeve që dolën në lidhje me vonimin e injektimeve të dozës së dytë të vaksinës.